Procesi i Berlinit është një iniciativë që synon rritjen e bashkëpunimit rajonal në Ballkanin Perëndimor dhe dhënien e ndihmës për këto vende në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Ajo mori jetë më 28 gusht të 2014-s dhe është një sipërmarrje e ish-kancelares gjermane Angela Merkel, që në krijim të tij, kjo nismë kishte si qëllim që vendet e Ballkanit Perëndimor, ku bën pjesë edhe Shqipëria, të bëjnë progres në reformat e caktuara më herë nga Bloku Evropian, të zgjidhë çështje bilaterale ende të lëna pezu dhe pajtim midis shoqërive në rajon. Procesi i Berlinit ka gjetur mbështetjen edhe te Komisionit Evropian, institucioneve financiare ndërkombëtare dhe shteteve anëtare të përfshira në proces, si Austria, Kroacia, Franca, Gjermania, Italia, Slovenia dhe Mbretëria e Bashkuar, së bashku me vendet e Ballkanit Perëndimor. Agenda e procesit të Berlinit është e përcaktuar sakt, në të përfshihen dimensioni shoqëror përmes shkëmbimeve humanitare, si dhe bashkëpunimi politik dhe ekonomik për vendet e rajonit. Brenda kësaj agjende, procesi i Berlinit ka patur marrëveshje dhe projekte në fushën e transportit dhe infrastrukturës, bashkëpunimit ekonomik, bashkëpunimit të tërimve, bashkëpunimit midis bizneseve dhe midis shoqërive civile të Ballkanit Perëndimor. Në kuadër të procesit të Berlinit janë krijuar zyra rajonale e bashkëpunimit rinor, forumi i investimeve i dhomave të Ballkanit Perëndimor, gjithashtu krijimi korridoreve të gjelbra dhe marrëveshje roaming. Këto cilësohen si disa nga arritjet më të rëndësishme të bashkëpunimit rajonal në kuadër të procesit të Berlinit. Krahas takimeve të zyrtarëve më të largë e veritar, procesi i Berlinit përfshin takimet e përfaqësuesve të organizatave rajonale të shoqërisë civile, organizatat rinore dhe shoqatat e biznesit. Frytet të procesit duket se janë dhënë. Tregu i përbashkët rajonal ka qenë një sukses që i dedikohet pikërisht kësaj nisme, ku janë nënshkruar një sër marrëveshjesh për lëvizjen e lirë të mallrave, shërbimeve, kapitalit dhe njerëzve. Nisma duket se ende nuk e ka përfunduar plotësisht misionin e saj, që ka përfshirjen graduale të këtyre vendeve në Bashkimin Evropian.